Përshëndetje, unë quhem Genta Abdi dhe sapo kam përfunduar shkollën e mesme në gimnazin e Tetovës Kiril Beqinovic. Ajo që do doja të ndryshoja unë në shkollën time është fakti se kur unë jam regjistruar nuk kam pasur mundësi, praktikisht kam pasur mundësinë e zgjedhjes së drejtimit tim të arshëm vetëm në mënyrë letre dhe jo domethënë në mënyrë praktike pasi nuk kishte mundësi. Dhe kjo është praktikisht dëshira ime për gjeneratat e arshme, për shkak se kam zënës që kanë prirje dhe natyrisht edhe preferenca për lëndët artistike dhe nuk kam mundësi, andaj do doja që kjo padyshim të vinë praktikë.